Çfarë thonë në faqet e tyre të para gazetat që kanë mbërritur në studion tonë këtë mëngjes? Gazeta Panorama sjell tituj të përndjekurit, trashëgimtarët, emrat që marrin këstin e tretë. Gazeta boton listën e dytë me 2288 emrat e të përndjekurve që marrin paratë e dëmshpërblimit. Në tabela, trashëgimtarët e miratuar nga Ministria e Financave që marrin këstin e tretë. Partia Socialiste shtyn votimin, por nuk tërhiqet nga zgjedhjet pa koalicione. CSU-CDU e kërcënon me negociatat. Shtohet presioni nga Gjermania për qeverinë. Kodi të konsultohet me ODIHR. Nis me ekonomin për ballja zgjedhore. Rama premton më pak taksa. Basha plan 312 milion euro për rimëkëmbjen. Kryeministri dhe kreu i opozitës u përballën në distancë me zgjidhje të ndryshme për të rindërtuar ekonominë. Çfarë premtoi Rama dhe Basha? Raporti nga amnistia te kriza e re ekonomike. Fondi Monetar Ndërkombëtar pret ditë të këqija. Ekonomia do të ulet me 7.5%. Vendimi për Elona Toron, antari i Këshillit të Lartë Gjyqësor. Karriera e komisionerit publik varet nga burri i gjyqtares. Apeli i Juri Kim, mbyllen aplikimet, 500 kandidat për byron kombëtare të hetimeve. Hetimi, struktura e posaçme antikorrupsion nis pyetjet për teatrin. Meta, ata që e shembën nuk do harohen. Një opinion nga Ergys Mërtiri mban titullin Manipulimi me listat e hapura. Nga Zhou Ding, opinioni Thellimi i miqësisë dhe i bashkëpunimit kino-shqiptar, janë titujt në faqen e parë të gazetës Panorama. Gazeta shqiptare, 312 milion euro në 6 muaj. Basha, plani ynë i rimëkëmbjes. Kryetari i Partisë Demokratike prezanton 5 pikat e platformës kundër krizës. Çek 1.000 euro për çdo biznes. Propozimet, 2500 testime në ditë. Dyfishim të ndihmës ekonomike dhe çek për pensionistët. Rënja ekonomike 7.5%. Vasili, rilindja ndërtoi katastrofën ekonomike. Qytetari prej 8 muajsh në çadër. Partia Demokratike, qeveria propagandë me programin e rindërtimit. Këtu na keni dhe 5 vjet. Rama flet për planin e Bashës, munges serioziteti. Shalqim e provë i pangrënshëm. Basha shalqim e provë. Saljani Ramës, koha e qeverisjes së kungujve ka mbaruar. Kadastra, 1206 pronarët që duhet të paguajnë tokën. Emrat e përfituesve në të gjithë vendin. Ja procedura e pagesës me lek dhe bono. Pas pagesës ju pajiseni me certifikat përfundimtare pronësie. Hetimet, dekonspirimi për grupin e kokainës. Si erdhi pezullimi zëvendës drejtori të operacionit Forca e Ligjit. Nga Fatos Çaçoli botohet opinioni ditës me titull Si ndihmohet futbolli ynë. Nga Dritan Shano, opinioni ditës me titull A ka zgjedhur Fondi Monetar Ndërkombëtar tashmë një partner tjetër? Presidenti, Meta, teatri, akt Talebani bërë nga një pushtet që sjell dëme të pariparueshme. Merret vendimi nga Ministria e Arsimit, viti i ri akademik do të fillojë më 2 nëntor. Kush firmos urdhrin? Inva Mula, teatri operës është i paprekshëm, nuk mund të privatizohet. Kështu flet sopranoja e mirënjohur. Mosmarrveshjet, mbyllja e 2 medreseve me vendim të Këshillit Ministrave si realitet i shtrembëruar, me përfitues dhe të humbur, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, hetim ndërkombëtar për maskat, 5 milion euro u zhdukën në Shqipëri. Mashtrimi me tenderet ndërkombëtar në shëndetësi përfshin edhe Shqipërinë. Brenda 2 ditësh u paguan 36 milion euro për 8.5 milion maska inekzistente, ku 5 milion euro transferuan për në Shqipëri, por ngarkesa për maskat fantazëm nuk mbriti kurrë në destinacion. Italia kërkon hetim për të zbardhur skandalin që lidhet me kompaninë në Shqipëri dhe kush i përvetsoi paratë. Vadepul dhe Lega, me ndryshimet e njëanshme, harrojeni Bashkimin Evropian. Nënkryetari i grupit parlamentar CDU-CSU të partisë së Merkelit dhe raportuesi për Shqipërinë e Partive Popullore Europiane i flasin gjermanisht Tiranës zyrtare. Nuk njohim tjetër reformë zgjedhore pa konsensun e opozitës në këshillin politik. Vlerësimet duhet i bëjë ODIHR-i në përputhje me standardet e OSBE ODIHR-it.
Presidenti Ilir Meta uron koordinatorin e re të Organizatës së Kombeve të Bashkuara në Tiranë dhe nderon themeluesin e ortopedisë shqiptare, profesor Panajot Boga. Opozita jep alarmin. Rama ka nisur manipulimin e zgjedhjeve, kallëzim penal ndaj ministrit Leshaj dhe kreu të gjendjes civile. Ja milionat e kryebashkiakëve deklarojnë të ardhura minimale. A do të fillojë struktura e posaçme antikorrupsion hetimet për burimin e vërtet të pasurive të tyre? Politika e ditës, zëri i Amerikës, nga presioni ndërkombëtar, Partia Socialiste tërhiqet për kodin. Petrit Vasili, Rama bën 3 orë konferencë për të gënjur. Profesor Dr. Elmas Sherifi, shuplakat për 25 prillin e zgjedhjeve. Refugjatët çajnë kufirin dhe mbushin rrugët e Shqipërisë. Ekonomi dhe sociale, alarmi Bankës Qendrore, rënja drastike e treguesve financiar të bizneseve ka varfëruar qytetarët dhe po çon drejt falimentit tregtarët e vegjël dhe të mesëm. Një opinion nga Asia Hoxha mban titullin Drama dhe spektakli i ndaluar, i Mexhit Prençit. Nga Mojsi Dalipi, topi është i ligës, penalltin do i gjuaj kryeministri. Publicisti Ylli Polovina, dokumenta dhe fakte në librin Mehmet Sheu dhe Tito, takim në Queen Elizabeth. Udhëtimi drejt Amerikës me vaporin ku ndodhej Randolph Churchill, i Intelligence Servicit dhe Harry Fultz. Të pathonat për trajtimin mjekësor në Moskë, enigmat e takimeve të Mehmetit me Kosiginin dhe pse lindën dyshimet e Enverit. Mozaik dhe aktualitet është rubrika që veçon titujt kush konsiderohet i sëmur me diabet. Mosha dhe mënyra e jetesës, shkaqe dhe trajtimi tipit të dytë. Konferenca e vitit 1956, pse Enveri la pushimet dhe erdhi në Tiranë. Ledi Daci, agenda ambicioze e Gates dhe armiqtë e tij. Albert Habazaj, kritik për letërsinë e autorëve vlonjat. Pse parlamenti i vitit 1923 konfiskoi pronat e Esat Pash Toptanit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, Partia Socialiste fillon manipulimin me listat e zgjedhësve. Një skemë e re manipulimi për zgjedhjet e 25 prillit të 2021-shit ka filluar të vihet në zbatim nga rilindja. Pas një njoftim paraprak dhe pas një sqarim, zyrat e gjendjes civile kanë ndryshuar adresat e vendbanimit të qytetarëve. Sipas kodit zgjedhor, ndryshimi vendbanimit të një qytetari i ndryshon dhe vendin e tij të votimit. Dhe për çudi, po spostohen vetëm ata që njihen si votues të opozitës. Qindra raste janë konstatuar ku në Tiranë kanë ndarë burrin me gruan. Njërin e kanë dërguar në Dibër, tjetrën në Paskuqan, ndërsa fëmijët u kanë çuar në Puk, kurse pleqt në Përmet. Kështu janë me qindra e qindra raste të tjera skandaloze. Zëvendës kryetari i CDU-s, konsensus në Këshillin Politik, reforma vetëm sipas OSBE Odirit. Kreu i Partisë Demokratike Basha propozon planin e rimëkëmbjes, 5 pikat e Partisë Demokratike që nxjerrin vendin nga kriza. Kreu i Shtetit Presidenti Meta, shembja e teatrit dhe shkatrimi i Durrësit, akte barbare të paamnistueshme. Eurodeputeti David Lega, ndryshimet ligjore të njëanshme janë kundër rekomandimeve të OSBE Odirit. Nënkryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Vasili, Edi Rama gënjen, qytetarët që humbën shtëpit nga tërmeti po flenë në çadra. Ish ministrja Klajda Gjosha, me 25 prill qytetarët do votojnë për Shqipërinë europiane. Ish deputetja Jorida Tabaku, premtimet e Ramës janë vetëm mashtrime ose afera korruptive. Një opinion nga Ermir Gjinishi mban titullin Në kërkim të shpresës. Historiku është rubrika ku vazhdojnë të botohen shkrimet më të mira në 30 vite të gazetës Koha Jon. Sot, nga 16 janar 1993, ribotohet shkrimi Edi Rama. Në Shqipëri ka nisur vallja marrëmendëse e mediokrëve të socializmit. Nga 16 janar 1993, letër personale nga Ferri, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Fjala, dekonspirimi nga radhët e policisë, ikë se të kapëm, sëmundje e vjetër. Operacionet për kapjen e personave në kërkim për vepra të rënda penale shpeshherë janë dekonspiruar nga vetë efektivët apo drejtuesit e policisë së shtetit.
Fenomeni dekonspirimit të operacioneve policore nuk është i ri. Pasi vitet e fundit, forcat speciale kanë dështuar për kapjen e disa personave, të cilët janë me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Gazeta Fjala risjell disa raste kur persona të botës së krimit apo zyrtar të shpallur në kërkim i kanë shpëtuar arrestimit për shkak se kanë marrë informacion se do të ndërhyet për ndalimin e tyre. Të gjitha këto trajtohen në një shkrim nga Elvis Myrta. Pranimet në universitete, rektori Artan Hoxha, numri i ulët regjistrimesh në degët e mësuesisë. Në një prononcim për gazetën Fjala, dhënë gazetares Ina Alkanjari, rektori i Universitetit të Tiranës shpreh se rezultatet e raundit të parë tregojnë se Universiteti i Tiranës ka regjistruar 69% të kuotave, një shifër sipas tij më e lartë se sa një vit më parë. Hoxha thekson se vendimi i qeverisë ku përcaktua pragu minimal i mesatares 7.5 për maturantët, të cilët dëshirojnë të ndjekin një ndër degët e mësuesisë, është shoqëruar me ulje në numrin e regjistrimeve për këto degë. Përballja Rama-Basha, betejë për ekonominë në prag fushate. Nga Spartak Ngjela botohet komenti: zgjedhjet nuk kanë vlerë pa reformën antikorrupsion. Monika Bellucci, nga pasarelet e modës në shesh xhirimet e filmave. Në brendësitë gazetës Fjala sot është suplementi Ekonomi. Rritja e pagës minimale dhe efektet e saj, shkruan Eduard Gjokutej. Raporti Fondit Monetar Ndërkombëtar. Ekonomia parashikohet të kurret me rreth 7.5% në vitin 2020, janë titujt e faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita çelet me një intervistë Izet Axhia, përgjigje Saliut. Pas intervistës së Saliut në televizionin Klan, flet Izet Axhia. Nata e vrasjes së Azem Hajdarit. Kush e nxori në prit? Kush e qelloi? Çfarë më tha Fatmir Haklej një ditë para vrasjes? Pse kishte ardhur në Tiranë? Çfarë tha Berisha në intervistën televizive me të cilën tenton të zëvendësojë dëshminë zyrtare në prokurori pas rihapjes së çështjes? Çfarë ka thënë ish truproja e tij? Dhe a do shkoj këtë herë para hetuesve njeriu që përdori kufomën e ish deputetit për grushtin e shtetit? Rrëfimet e ish oficerit të sigurimit të shtetit Hasan Luçi, agenti ynë Viroj, si u infiltrua ish sigurimi shtetit në dasmën e Leka Zogut, kush ishte Andon Konomi dhe shpreha e tij e preferuar, djalli nuk e beson të varfrin. Urdhri, vit i ri akademik, urdhri i ministrisë, data kur nis mësimi në universitete, merret vendimi. Shtyhet votimi për kodin zgjedhor, a do ketë konsensus? Vendimi. Iluminizmi i Voskopojës, pararendës i rilindjes son, shkruan Jovan Bizhyti në faqet e gazetës Dita. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt: Kryeministri dhe kandidati për kryeministër nisin fushatën 7 muaj para se të mbahen zgjedhjet. Rama dhe Basha, premtime pa dogan. Shahu në distancë, Rama Basha, ku mund të zihet mat mazhoranca. Artan Hoxha, Berisha nuk tha të vërtetën për Haklejt. Kë kërkoi të merrte me vete në Tropoj. Izet Axhia, nata e vrasjes së Azem Hajdarit, kush e nxori në prit? Kush e qelloi dhe çfarë më tha Fatmir Haklej një ditë para vrasjes, si dhe pse kishte ardhur në Tiranë. Ilir Meta kërcënon në Ramën, koha për drejtësi, këta taleban nuk shpëtojnë dot, i ka mbajtur shënim, do i ndëshkoj. Letra e Petridumes për Mehmetin, vdekje nuk e kam frikë, se qenë si unë këtë përfundim meritojnë, por kur dëgjova sot ulërimat e fëmijëve të mi, Enver Hoxha, asnjë mëshirë për armiqt. Kamero Baze botohet artikulli përse Berisha pranon të dëshmoj vetëm para Fevziut. Nga Dritan Hila, bëjni llogarit me Ilir Metën. Nga Eduard Zaloshnja, listë me renditje numerike apo alfabetike. Nga Alfred Peza, fundi i strategjisë së Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për integrim për delegjitimimin e parlamentit. Antena brenda familjes. Carmina shpjegon pse Tritani falenderon popullin e Gjirokastrës për votimin. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Sot në faqen e parë sjell titujt: Fatos Klosi përgjigjet Berishës, ja e vërteta e vrasjes së Hajdarit. Saliu bën diversion nga paniku. E di që do shijoj supën e burgut me rihapjen e dosjes. Artan Hoxha, ja si mashtroi Berisha për mitingun në Tropoj. Hidayet Beqiri, Azemi i tha Muharrem Haklejt se shkëlqimin ja vrau Berisha.
Romeo Kara, Berisha i tmeruar nga dosja Hajdari, mashtronë të gjitha qëndrimet, ja çfarë më ka thënë Azemi për raportet mes tyre. Mbi 500 aplikime për në byron e hetimit, jurikim e prerë, koha për të ndërmarrë veprime kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Raporti Fondit Monetar Ndërkombëtar, ekonomia pritet të kurret me 7.5% për shkak të pandemisë. Kërkohet kujdes me borxhin dhe partneritetin publik-privat. Qeveria prezanton planin ekonomik, 34 miliard lekë këtë vit për banesat e prekura nga tërmeti. Javën tjetër vuloset rritja e pagave për mjekët. Presidenti çdo ditë nga një kauzë për të sulmuar qeverinë, merr edhe rolin e kryeprokurorit, përplaset me Ramën për teatrin. Lulzim Basha prezanton planin e masave për të përballuar pandeminë dhe lë në balt Ilir Metën. Refuzon të flasë për ndryshimet në kodin zgjedhor. Rama, Basha shalqime provë që nuk hahet, vetëm Monika Saliu dhe Likja mbrojnë atë dheun nga armiqt imagjinar. Partia Socialiste fton Partinë Demokratike për të diskutuar mbi kodin e ri zgjedhor. Çështja e koalicioneve e panegociueshme. Ruçi shtyn më 5 tetor votimin e draftit. Hapja e negociatave në dorë të OSBE-s. Gjermanët, nëse Odir jep okej për reformën zgjedhore, për ne quhet e mbyllur. Një koment nga Bardhyl Bejko mban titullin "E njëjta melodi nga jugu në veri, zero investime në Shqipëri". Nga Fatos Çoçoli, stimuli trefish anti-Covid-19 për ekonominë. Nga Besi Bekteshi, edukim është kur gjen arsyen e statistikave për të mos përsëritur krimin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Mapo në faqen e parë sjell titujt Odiseja e reformës në drejtësi. Ky është titulli i madh i kësaj gazete, njëherë është dhe titulli i një opinioni nga Alessia Balliu. Reforma në drejtësi është formësuar si një prej përpjekjeve më të mundimshme për të ribërë nga themeli një prej bazamenteve kryesore të formimit të shtetit, të një populli të përvojtur me një tranzicion të dhimbshëm për jo më pak se 30 vitesh. Përpara se të jap një analizë të shkurtër juridike të këtij procesi, do doja të bëja një parantezë, e cila konsiston në paralelizmin midis reformës në sistemin e drejtësisë dhe Odisesë. E them këtë për procesin e një udhëtimi ende të përzgjatur, të cilin ka marrë ky proces. Ka një citim nga ky opinioni Alessia Balliut në faqen e parë të gazetës Mapo. Mëtej në faqen e parë vijnë titujt e tjerë. Ktheuni urgjent në Këshillin Politik dhe prisni Odirin. Thirrja e Bundestagut. Numri 2 i CDU-CSU-s David Vadepul ka bërë thirrje që politika të rikthehet urgjentisht diskutimeve në Këshillin Politik dhe për rezultatet të priten mendimet e Odirit. Rimë Këmbja, dalja nga kriza e pandemisë, Basha, 312 milion euro për 6 muajt e ardhshëm. Situata e shëndetësisë dhe situata në ekonomi kërkon masa emergjente. Masa që ne propozojmë për llogaritën 52 milion euro në muaj. Kjo e vendos Shqipërinë në mesataren e rajonit. Paralajmërimi, zëri i Amerikës, socialistët ju mbyllin derën diskutimeve për koalicionet. Gjiknuri, do bëjmë dhe një përpjekje të fundit për kompromis me opozitën jashtëparlamentare, pa vënë në rrezik filozofinë që përcakton fryma e ndryshimeve kushtetuese për koalicionet. Ngërsh është cikli i karikaturave nga mjeshtri Bujar Kapexhiu. Kthim në vendin e krimit është dicitura ku Edi Rama ndodhet përpara marrëveshjes së 5 qershorit. Nga Mapo.al botohet opinioni disa lloje komunikimesh dhe asnjë ide. Nga Mirela Karabina, komenti gënjeshtrat e Ramës me studentët. Kritika, vëllezrit Karamazov, pasaktësitë e një përkthimi, shkruan Theodor Cico. Në brëndësit gazetës Mapo sot është suplementi ide, geopolitika, fuqitë e mëdha dhe konflikti Nagorno-Karabakut. Çfarë bëri të rishpërthej konflikti për Nagorno-Karabakun? Ekspertët mendojnë se kjo mund të ketë lidhje me gjendjen e përkeqësuar ekonomike në Azerbajxhanin e banuar kryesisht nga musliman. Luftimet, Armenia-Azerbajxhan, rindizet ashpër konflikti ushtarak, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Standard çelet me titullin Evropa e ndal. Rilindja në cep të ringut. Gjermania, ktheni konsensusin për reformën në Këshill. Parlamenti Evropian, 5 qershori duhet të zbatohet siç u ra dakord. Nënkryetari i CDU-s Vadepul, vetëm nëse Odire kalon zgjedhoren vlen për negociatat. Raporteri për Shqipërinë i Partive Popullore Europiane në Parlamentin Evropian, David Lega,
ndryshimet e njëanshme kundër rekomandimeve të Odirit. Basha prezanton planin e rimëkëmbjes kundër krizës me 5 hapa, 312 milion euro për 6 muaj të ardhshëm. Kallëzimi i aleancës, shembja e teatrit, struktura e posaçme antikorrupsion, nisetimin për 6 padit ndaj Ramës, Veliaj dhe Maznikut. Shembja e teatrit, akt Taleban, Meta, gjithçka është mbajtur shënim dhe askush nuk ka për t'i shpëtuar drejtësisë. Flet deputeti Lëvizje Socialiste për Integrim Spahiu, rilindja qeverisja me e dobët në 30 vite demokraci. Nga humbja nuk e shpëton asnjë sistem dhe makinacion. Shqipëria rrezikon të kurrjen më të thellë ekonomike që nga 97-a. Papunësia po rritet, bizneset po mbyllen, numri të varfërve po dyfishohet. Një opinion nga Ermir Gjinishi mban titullin Në kërkim të shpresës. Deklarata, prokurori përgjithshëm Çela, shqetësuese pastrimi i parave dhe evazioni fiskal. Shuplaka e Fondit Monetar Ndërkombëtar, raporti, ekonomia shqiptare pritet të kurret në 7.5% këtë vit. Problem, partneritetet publik-privat. Anketa e Bankës së Shqipërisë, mbi 70% e bizneseve me rënje të shitjeve dhe fitimeve në 6 mujorin e parë. Ndron jetë lartmadhëria e tij princi Sabah Al-Ahmad Al-Jaber Al-Sabah, emiri i Kuvajtit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale, parashikimi pesimist i Fondit Monetar Ndërkombëtar. Fondi Monetar Ndërkombëtar parashikon se ekonomia shqiptare pritet të kurret në 7.5% këtë vit. Fondi ka riteksuar qëndrimin e tij kundër amnistisë fiskale, si dhe ka kërkuar kujdes në menaxhimin e projekteve të partneritetit publik-privat. Basha, ja paketa antipandemi 312 milion euro. Kryedemokrati, paketa me 5 pika nxjerr vendin nga niveli afrikan i trajtimit të pandemisë nga qeveria. Rama, në shkurt 2021 do të jetë niveli i papunësisë nën 11%. Gjatë 3 javëve të fundit kemi marrë masa të tjera. Editoriali shkruar nga Ervis Iliazaj titullohet Yuri Kim, KQZ-ja amerikane për zgjedhjet shqiptare. KQZ është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Nga Eugen Merlika, opinioni nga diktatura në demokratur. Nga Enver Robelli, komenti një dram e vetë shkaktuar. Katalogu et pres 15 vjet, Ferit Duka, drithijet e shekujve Osman të shqiptarve. Universiteti Europian i Tiranës, projekt të ri për sportin. Ja si mund të ndryshoj jeta çdo individi. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport, Tirana luan 3 milion euro. Egbo, bëjmë historinë. Liga e Europës, nesër sfida ndaj Young Boys. Trajneri, kemi 50% shanse për kualifikim. Batha mban ankth stafin. Zbulojnë risit në formacionin bardh e blu. Klubet protest para kryeministrisë. Rama, bojkoti dhe shantazhi nuk u ecën me mua. Thellohet kriza në futboll. Kryeministri, qeveria nuk ka detyrime për klubet profesioniste. Prapaskenat, Partizani, gjyq në FIFA edhe për Hasanin dhe Hysenin. Kuksi, largimet, Gega, Musta theu disiplinën, Gavazaj jashtë planeve. Legionarët, pralla e Ozunit shko në grupet e Championship. Dyshime për Covid, 3 lojtarë alarmojnë vllaznin. Tamponin e bën vetëm një futbollist, sot pritet përgjigje për të qetësuar skuadrën. Fantazisti Bregu, shokët dhe titulli, pse zgjodha Teutën. Itali, zbarkon Hauge, Milani tani do dhe Gjimshitin. Benevento, Inter, Conte sfidon Inzaghin, unë dhe Pipo 2 të sëmur. Serie A, panik infektimit e Napoli, në rrezik ndeshja me Juven. Superkupa, Bayern Dortmund, Flick prenoton trofeun e pest. Spanjë, Atletico ëndërron Messi Suarez, sot Real Valladolid. Masakra e Lecces, i vrava sepse ishin të lumtur, killer i arbitrit trondit Italin. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Por më parë do ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.